Shikues e nderuar, rikthehemi sërish së bashku në studio Drejt për së drejti. Tashmë jemi me të ftuarin për ditën e sotme. Jam në studio me teologun Arben Halluni. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes dhe mirë se u gjeta. Do diskutojmë sot dhe do të ndajmë një informacion për një temë e cila është shumë e rëndësishme për gjithë besimtarët musliman, duke u ndalur tek muaji i Madhërueshëm i Ramazanit, në vigjilje të cilit jemi tashmë. Cilat janë disa nga aktivitetet, përgatitjet për muajin e Madhërueshëm të Ramazanit, pranë të cilit ne jemi tashmë? Së parit, unë ju falenderoj për ftesën që na keni bërë për që janë pjesë e misionit tuaj, dhe për përcjell një kujtesë për të gjithë teleshikuesit besimtarët në përgjithësi, për rëndësinë dhe vlerën që ka shkurtimisht kuptohet muaji i Ramazanit. Natyrisht Mjeftinia SHKODER si çdo vit harton plan programet e saj për t'i dhënë një jehon dhe atmosferë e merituar të këtij muaji të veçantë, i cili është dalluar nga gjitha muajt e vitit, nga vetë Zoti fuqiplot, siç mund të jenë dallueshmëri dhe preferenca edhe në ditë të javës, siç është dita e premte ose gjuma, siç është preferenca e vendeve, e njerëzve, siç janë profetët, etj. Dhe pikërisht Mjeftinia ka nisur para rreth 3 javë ose 2 javë më saktësisht organizimin e disa aktiviteteve fetare, siç janë tribunat e larmishme që janë zhvilluar në disa xhami të qytetit dhe të fshatrave. Dhe tematika ka qenë rikujtesë e muajit të Ramazanit, që njerëzit të mos jenë kështu jo të pa përgatitur, por të përgatiten më saktësisht në pritjen e këtyre ditëve të cilët janë rast i volitshëm për ne për t'i përfituar qoftë në anën morale, qoftë në anën shëndetësore dhe shpirtërore. Organizimet janë të ndryshme, përveç tribuna fetare, përveç edhe anës propagandistike, siç janë vendosja banerave, postrave, shpërndarje kalendarëve, takimet e ndryshme që janë zhvilluar me imamet, të cilëve janë shpërndarë dhe udhëzime përkatëse për të qenë të angazhuar maksimalisht në dhënien e kësaj atmosfere të duhur për besimtarët e musliman. Po ashtu do ketë normalisht, siç është edhe traditë, organizimi edhe i shumë iftareve nëpër ambiente të ndryshme, të hapura, por edhe nëpër xhami, të cilët do shoqërohen pse jo edhe me biseda fetare, biseda të cilët janë përqendruar në tematikat që ka vetë Ramazani, në vlerat e saj, në besimin, përcjelljen e mesazhet që ka Ramazani, siç janë mesazhet e mëshirës, mesazhet e harmonisë dhe paqes në mesin e të gjithë njerëzve pa përjashtim. Sa i rëndësishëm është muaji i Madhërueshëm i Ramazanit për gjithë besimtarët musliman, pasi mbetet muaji më i shenjtë i gjithë muajve të tjerë dhe ku secili nga besimtarët i dedikohet tërësisht raportit të tij me Zotin, por gjithashtu edhe përmirësimit raporteve me njerëz të tjerë të cilët e rrethojnë. Pyetja ju është shumë e saktë dhe Ramazani është vetë edhe ka cituar edhe vetë Zoti fuqiplot në hadithet ose fjalët e tija hyjnore, që agjerimi është i imi dhe unë shpërblej atë. Pra ka dalluar nga gjitha adhurimet e tjera që përbajnë edhe kushtet e Islamit, siç është edhe namazi, zeqati, haxhi, shahadeti që është i pari dhe agjerimi. Dhe në secilin prej tyre ka një urtësi ose filozofi. Dhe agjerimi nuk është as fjalë dhe as vepër, por është një ndalesë nga në një kohë të caktuar, duke filluar nga sabahi, pra nga që është imsaku, pra se fyri deri në perëndim, pra. Dhe kjo është një ndalesë kufizuar nga të gjitha ushqimet dhe pirjet dhe nga marrëdhëniet intime bashkëtorë. Kjo nuk është për ta penguar njeriu, por për ta skalitur njeriu në aspektin shpirtëror, moral dhe shëndetësor. Pra Zoti Gjereshanu e ka veçuar këtë muaj me mirësitë e tija,
Dhe është një adhurim, është edhe i lashtë, nuk është vetëm në pjesën tonë, pra në vetëm në fenë tonë islame, ajo është qysh në njeriun e parë dhe profetin e parë që është Ademi a.s. Dhe ka vazhduar në të gjithë popujt ose në të gjitha fetë që vazhdojnë edhe sot e kësaj dite. Pra është një adhurim i lashtë, është njohur tek egjiptianët e lashtë, është përcjellur tek grekët e lashtë, te paganët, te romakët, të cilët ata ta kanë pas në një lloj mënyre të agjerimit. Agjerimi nuk bën pjesë vetëm në botën njerëzore, por edhe në botën shtazore dhe bimore. Ju e dini shumë mirë se edhe bimësia ose premtaria ka një ndalesë për sa i përket lulëzimit ose gjelbrimit, për shembull në kohën, në sezonin ose në stilin e dimrit, ne e shohim të thatë. Sa dhe ne nuk e ujisim ose nuk i bëjmë shërbimin e dur, pra është në pjesën e agjerimit të saj, deri në kohën e pranverë që atëherë fillon të lulëzojë dhe kërkon atë shërbimin e njeriu që të rritet dhe të zhvillohet. Kështu është edhe njeriu i cili ka nevojë për agjerim, ka nevojë për këtë shputje rutinit të përditshme, edhe padyshim i sjell edhe dobi, siç unë edhe përmenda pak më sipër, dobinë morale, sepse na jep një skalitje të moralit, na bën të jemi më të ndjeshëm ndaj njerëzve të cilët kanë nevojë, pra e provojmë vetë atë urinë ose etjen dhe kështu ne jemi më afër për sa i përket ndihmës ose kontributit ndaj shtresave dhe nevojë. Na mëson të jemi të durueshëm, të jemi të durueshëm në raste të ndryshme që ka jeta natyrshëm në këtë botë lëndore. Përfitimet janë edhe në anën shëndetësore, ku edhe mjekësia, aktuale dhe në gjitha kohrat ka vërtetuar se agjerimi është një ilaç ose një bar i mirë për njeriu, duke konfirmuar padyshim ilaçin hyjnor që Zoti na ka vendosur. Është edhe një dobi shpirtërore, sepse arrim qëllimin ton që është përkushtimi ose devotshmëria, sepse në ajetin ose në versetin kuranor, pasi Zoti fuqiplot urdhëron njerëzit që o të cilët keni pra besuar, agjeroni muajin e Ramazanit, ashtu siç ka qenë i obliguar për popujt para jush, siç janë edhe cekan në mënyrë të shkurtër tek popujt më përparshëm, në mënyrë që të bëheni të devotshëm. Edhe devotshmëria fitohet pikërisht nëpërmjet këtyre ditëve të veçantë të muajit të Ramazanit, dhe duke fituar devotshmërinë fitojmë edhe shumë veti të tjera, të cilat ndoshta nga i herë edhe tek njerëzit i mungon, siç është bamirësia, siç është mëshira, siç është dashuria, me vetveten normalisht aty fillon spari, edhe duhet ta përcjellë te familja, te komuniteti që rrethon dhe me të gjithë njerëzit pa përjashtim. Pra fiton veti të veçanta për cilët njeriu ka nevojë edhe për shumë të tjerë, siç është edhe harmonia që duhet ketë njeriu, pra me vetveten siç ju edhe përmend, dhe me të gjithë njerëzit pa përjashtim. Pra agjerimi ose Ramazani është një shkollë në vete, i cili na mëson për të qenë njeri së pari, për të qenë besimtar të devotshëm, për të qenë besimtar paqësor, për të qenë njeri i cili ka marrëdhënie të mira me të gjithë njerëzit, edhe jemi më afër se kur lidhjes me Zotin fuqiplot. Ju kuptoj, sigurisht që mbetet një muaj sakrificës edhe një muaj ku njerëzit duhet i përkushtohen Zotit, reflektojnë me veten e tyre për të kuptuar dhe për të vlerësuar ndonjëherë disa gjëra të cilat ne i kemi në jetën e përditshme, ndaj cilave duhet jemi falënderues, por që shpesh nga ambicia edhe mund të harrojmë ato gjëra të cilat janë domosdoshme, siç mbetet edhe ushqimi në këtë rast, i cili është tepër i rëndësishëm për vimësin ton. Në fakt, edhe studime ndryshme të realizuara, po lexoja së fundmi që tregonin rëndësinë e agjerimit edhe se sa ndikonte tek ne dhe tek forcimi i sistemit imunitar mbi gjitha për të qenë më immun ndaj problematikave të ndryshme nga të cilat ne mund të prekemi. Vendi ynë ka shumë probleme sociale, shumë probleme ekonomike, probleme politike mbi gjitha.
sa ndihmon besimi dhe sa ndihmon ky muaj që njerëzit të jenë më pranë Zotit edhe të heqin dorë nga disa ambicie, nga disa mëryra të jetës përditshme dhe nga këto problematika të cilat shoqërojnë veçanërisht shoqërinë tonë shqiptare. Padyshim se agjerimi duke u përkushtuar nga gjitha këto rritjet e ndryshme që ka, sepse përveç agjerimit është edhe muaji i shtimit të faljes ose namazit në këtë rast, është edhe muaji i zeqatit, pra i bamirësisë, pra që njeriu kur ka mundësi për me dhënë duhet të jap, është e përcaktuar sipas kritereve të besimit. Të gjitha këto, agjerimi ose Ramazani është një summit ose një vend takim i të gjitha rritjeve më kryesore të besimit tonë islam. Pra është vetë agjerimi si agjerim, është vetë namazi, është vetë zeqati, është vetë haxhi, mund ta quajmë kështu, jo haxhin në kuptimin që ne jemi mësuar ta dëgjojmë ose ta aplikojmë, po është një lloj umre, mund ta quajmë kështu, ata të cilët kanë mundësi për me shkuar në vendet e shenjta, se umra është gati në afërsi të rëndësisë dhe vlerës të haxhit, sidomos në 10 ditë të fundit të Ramazanit, është e pëlqyeshme për ata të cilët kanë mundësi. Pra të gjitha këto adhurime takohen në këtë muaj të Ramazanit. Dhe gjitha këto e bën njeriu që të shputen nga ato problemat ose problematikat e ndryshme të cilat shumë herë janë edhe të mërzitshme, mund t'i themi edhe kështu. Të kota, preokupimi shumë njerëzve ose etj që ne kemi aktuale në jetën tonë të përditshme. Pra mendoj se Ramazani është një rast, një shans i volishëm për të qetësuar njeriu nga gjitha problematikat, nga gjitha hallet, nga gjitha telashet ose vështirësitë. Dhe është një prehje qetësore që qetëson njeriu. Qetëson njeriu sepse ajo është gjatë gjithë ditës, por gjatë gjithë natës, sepse edhe nata është pjesë e adhurimit, në kontakt me Zotin fuqiplot. Dhe qetësia më e madhe është kur je me Zotin, vetëm atij i lutesh, i kërkon ndihmë, i kërkon përkrahje, dhe padyshim kur besimi është i sinqert dhe është fisnik, përgjigjet edhe lutja nga Zoti fuqiplot. Pra ka shumë rëndësi dhe unë bëj thirrje njerëzve, besimtarëve që t'i kushtohen agjerimit të këtij muaji. Edhe unë kam besimin dhe bindjen se njerëzit besimtarët janë të përkushtuar, ndonse ne nuk e dimë se kush është agjerueshëm. Prandaj është ajo fjala e Zotit që agjerimi është i imje dhe unë e shpërblej. Domethënë vetëm Zoti dhe ai që agjeron. Si mund ta kuptojmë këtë? Atë e kupton vetëm Zoti, atë e kupton, nuk e kupton dot, nuk arrin ta kuptosh dot. Edhe në qovë se unë thamë aje agjerueshëm, ti mund të thënë jam agjerueshëm, ndoshta nuk je, po thomi kështu. Por unë gjithsesi nuk e di, pra jemi pa dishëm. Për namazin ose në fat. Cilat janë disa rregulla që mund ndjekim ne me veten tonë që të jemi sa më pranues, sepse në fakt edhe kur prishet agjerimi, që është momenti i iftarit, lutja e parë që bëhet është ajo për të pranuar agjerimi, pavarësisht se mund të kesh agjeruar gjithë ditën. Po aty kuptohet normalisht se përsëri aty nuk e kupton, sepse në iftar mund të jenë edhe njerëz të cilët nuk kanë agjeruar. Mund të jenë me arsye që nuk kanë agjeruar, pra sepse sipas rregullave, se ka shumë rregull, ndoshta nuk është e mjaftueshme në këtë emision të përmendet gjitha, por nëse një person nuk ka mundësi për të agjeruar për disa shkaqe ose arsye që janë të parashikuara në legjislacion në pjesën parimore të Islamit, ai duhet ta kompensojë me një shumë edhe ja vlen ta përmendet, sepse nga udhëzimet që ka dalë nga komuniteti musliman, nga meshtënia SHKODER, është 2000 lekë të vjetra ose 200 lekë të reja, për atë cilët nuk kanë mundësi të agjerojnë për arsye shëndetësore ose arsye të tjera, mund ta kompensojnë agjerimin ditor me 2000 lekë, pra duke i dhënë një të varfër ose duke ushqyer një nevojtar. Edhe ai mund bëhet pjesë e një iftari, pavarësisht se nuk ka agjeruar, por është kompensues i agjerimit me një vlerë monetare. Të gjitha këto pra janë, me të vërtetë janë një atmosferë e bukur që vetëm Ramazani e sjell dhe është se jo është një moment që ne të jemi, siç edhe ju përmend që ne të jemi falendërues ose mirënjohës ndaj këtyre dhomtive që njeriu i ka pranë vetes, por nganjëherë nuk është i vëmendshëm ose i kujdesshëm për të respektuar
edhe rregullat hyjnore të cilat janë në të mirë ose në dobi të njerëzimit. Edhe në qoftë se ai nuk ka mundësi të agjërojë, por mos ekspozohet, ketë respekt për agjëruesin, edhe unë të rreqi vëmendjen e njerëzve që të kenë kujdes edhe në qoftë se nuk ka mundësi për të agjëruar, ose ka ndonjë arsye tjetër, sidomos në vendet publike, mos ekspozohet, sepse aty mund të kalojë njëri i agjërueshëm edhe tjerë. Pra, le të mizotëroj, domethënë, ose le të jetë një respekt për agjërimin si një adhurim i lashtë dhe adhurim hyjnor. Ju kuptoj. Jemi shumë pranë nisjes së agjërimit edhe Ramazanit, pasi gjatë ditës së nesërme do të nisë edhe Ramazani për gjithë besimtarët. Po, nisë me mesazhin e mjaftuar, po. Po, cili është mesazhi i fundit që u përcjellni, urimi i fundit për gjithë besimtarët? Urimi dhe mesazhi jem si teolog, por edhe si përfaqësues i mështerisë së SHKODER-s është i përkushtohen këtij muaji me forma të ndryshme adhuruese. Pra, ketë një përkushtim dhe devotshmëri që është edhe filozofia e agjërimit dhe e Ramazanit. Uroj që të jetë i lehtë dhe i mbar agjërimi i sivjetshëm, donse përse jemi në atë sezonin e vapës, mund ta quaj kështu, ose fillimit të një vere të vogël. Por dhe që është pjesë e sakrificës. Po, është e sakrificën, përndryshe nuk fitohet sakrifica nëse nuk e përballesh me vështirësinë, dhe gjithmonë mas vështirësisë vjen edhe lehtësimi. Uroj që të kemi mbarsinë e Zotit fuqiplot dhe agjërim të pranueshëm dhe të sa më të lehtë. Uroj që të jetë muaji i mëshirës, me qenë se edhe ditët e para të Ramazanit janë ditë e mëshirës, dhe ditët e dyta janë të faljes, dhe ditët e fundit të Ramazanit janë ditë të shpëtimit nga sketera ose zjarri i xhehenemit. Uroj që të jetë muaji që të fitojmë durimin dhe të vullnetin e mirë. Uroj që vazhdojmë të thellojmë më tepër atë rritjen e besimit, forcimin e moralit, forcimin e harmonisë dhe mirëkuptimit në mesin e të gjithë njerëzve pa përjashtim, të paqes dhe harmonisë. Uroj për paqe jo vetëm në Shqipëri, por në të gjitha vendet e botës, larg dhunës, larg terrorit, ku her pas here ne distancohemi nga gjitha këto akte të dhunshme dhe terroriste që ndodhin në vende të ndryshme, dhe të cilat mundohen që edhe të prishin atmosferën e Ramazanit ose festat e tjera. Inshallah Zoti vendos dashurinë dhe paqen në mesin e të gjithë njerëzve në gjitha vendet e botës. Uroj një agjërim sa më të veçantë në këtë vit që ne jemi aktualisht. Unë falenderoj Zoti Halluni, ju uroj edhe unë një Ramazan të mbar dhe agjërim sa më të lehtë dhe të pranueshëm. Faleminderit edhe juve.